Jam Siena Kaptaj, jam 21 vjeçe, kam lind dhe jam rritë në Itali, por origjinën e kam nga Lezha. Vendosa të marr pjesë në Miss Universe sepse Shqipërinë e du shumë dhe të jem fytyra e bukurisë shqiptare në botë do ishte një gëzim shumë i madh për mua. Sirena është shumë e kënaqur për aja për personin që është sot, po jo për bukurinë estetike, më shumë për karakterin e saj. Çfarë zbukuron një vajzë është lumturia dhe sidomos arritjet që ka në jetë, vetë dhe independenca, pa asnjë lloj ndihme. Sirena ka shumë pasione, por pasioni ma i madh është moda.